Përshëndetje të nderuar televizionistë, ju ftoj në edicionin e lajmeve këtu në televizionin Opinion. Ambasadori i Shqipërisë Qemail Mingjozi mbështet iniciativën e drejtorisë së turizmit për konferencë ndërkombëtare. Klubi i Atletikës së Prizrenit zgjodhi organet e reja. Qemail Rysha zgjidhet kryetari i klubit. Nis peticioni kundër zajednicës dhe demakracionit. Themi zhvillimeve të ditës së sotme, ambasadori i Shqipërisë Qemail Mingjozi përkrah iniciativën e drejtorisë së turizmit në Prizren për mbajtjen e konferencës ndërkombëtare me gazetar nga 23 vende të botës. Ambasadori i Shqipërisë në Kosovë, Qemail Mingjozi, është takuar me drejtorin për zhvillim ekonomik dhe turizëm në Prizren, Mensur Bytyçin, nga i cili është informuar për iniciativën e mbajtjes së konferencës me gazetar nga 23 shtetet më të fuqishme ekonomike të botës në Prizren. Si drejtori e turizmit e kemi shpreh gatishmërinë dhe interesimin ton për të bashkëpunuar, për të ecur sa më shpejt që është e mundshme në krijimin e këtyre ofertave kualitative turistike dhe është shumë inkurajuese që vërtet në këtë drejtim gjithë dimensionalisht po punohet. Me këtë rast, ambasadori Mingjozi e vlerësoi të rëndësishëm këtë iniciativë dhe shprehu besimin se konferenca në fjalë do të jap efektin e vet jo vetëm për Prizrenin, por për gjithë Kosovën e ndoshta edhe për shtetet përrreth. Jemi në një proces që ka filluar prej kohësh dhe ai po intensifikohet kohët e fundit me aktivitete shumë interesante. Këtu në Prizren sot mësova me shumë interes që ka një rritje të numrit të huajve që vizitojnë në Kosovën. Krahasim me vitin e kaluar ka një rritje cilësore edhe një rritje të numrit të këtyre turistave që vinë jo thjesht nga Shqipëria, po edhe nga vendet e tjera. Dhe ne mendojmë që Prizreni, duke qenë domthonë gjeografikisht si një port hyrëse nga Shqipëria, për shumë të huaj për ta vizituar këtë, do të di pasaj që të kthehet edhe një qendër rajonale turistike dhe për këtë i shërben edhe ky aktivitet që bëhet sot. Grupet punuese nga Kuksi, nga Prizreni kanë ardhur këtu për të ndarë mendime të përbashkëta që ky proces të ecë përpara. Ajo që është e përrëndësishme është që duhet rritet larmishmëria e objekteve të vizitueshme në Prizren. Prizreni nuk është puna që i shpik sot të objekte, ato kanë ekzistuar, për puna është që ato duhet pasuruar, duhet rifreskuar, duhet të bëhen sa më tepër mediatike, që të huajt që vinë këtu të kenë një guid profesionale me objekte të ndryshme që da bënin Prizrenin një vend të lakmushëm për jo vetëm për të turistët nga Shqipëria ose gjithë Kosova, por edhe nga rajoni dhe me gjërë. Në emër të kreut të komunës, këshilltari politik i Ramadan Mujës i dha përkraje maksimale organizimit të kësaj konference. Dhe normalisht në emër të kryetarit të komunës, ne e premtuam në këtë konference do të jemi në përkraje të plot. Të gjitha nevojave që paraqiten gjatë rrugtimit, jetësimit këtyre projekteve me mjaft interes për qytetarët e Kuksit dhe qytetarët e Prizrenit, dhe në idenë fundamentale ne dëshirojmë që të dyja komunat ose të dyja qytetet të rrugtojnë drejt këtyre projekteve me të vetmin qëllim që të nxitet edhe më tepër edhe zhvillimi ekonomik, të nxitet më tepër i përbashkët edhe lëvizja e qytetarëve në drejtim të Kuksit dhe Prizrenit, dhe në këtë mënyrë këtë vijnë kufitare sa më shumë që të mundemi ta zbehim si kufi, por ta shfrytëzojmë vetëm si rrugë e cila na lidh, na bashkon dhe të maksimalizojmë kapacitetet tona edhe intelektuale, edhe organizative, edhe shkencore në hartimin e këtyre projekteve të cilat do të na bëjnë derë të dyja shteteve dhe në këtë mënyrë të tregojmë se ne jo vetëm flasim, por edhe mund të realizojmë projekte që janë kompatibile me standardet e Bashkimit Evropian, si projekte të cilat i lidhin qytetarët, popujt dhe shtetet. Ndaj Komuna e Prizrenit do të jetë e gatshme që të mbështesë edhe në aspektin logjistik, edhe në aspektin material, edhe në aspektet tjera të cilat do të dalin nga kjo konferencë dhe nga konferencat e tilla. Përveç ambasadorit Mingjozi, në takimin e sotëm kanë marrë pjesë dhe zyrtarë të komunave të rajonit të Prizrenit në kuadër të përgatitjeve për organizim sa më të mirë të kësaj ngjarje të rëndësishme për promovimin e turizmit dhe jo vetëm, e cila pritet të mbahet në fund të muajit tetor. Klubi i Atletikës së Prizrenit ka zgjedhur organet drejtuese, timonin e këtij klubi mori Qemail Rysha, i cili tha se drejtimin e këtij klubi e quan një obligim më shumë.
Klubi Atletik Prizreni ka mbajtur mbledhjen e kuvendit zgjedhor. Në mbledhje morën pjesë delegatë të klubit Atletik Prizreni, si dhe mysafir, ndër të cilët kryetari i Federatës Atletike të Kosovës Halil Sulejmani, sekretari i kësaj federate Abdulrahman Shkodra, antari i bordit të Federatës Adrian Mazreku, si dhe koordinatori për sport i drejtorisë për kulturë, rinj dhe sport të kuvendit të komunës së Prizrenit Lulzim Ibri. Mbledhja udhëhoq nga kryetari i deritashëm i klubit Naim Alazezi. Ai, pasi përshëndeti të gjithë të pranishmit, foli për aktivitetin shumë vjeçar të këtij klubi dhe vështirësitë me të cilat është ballafaquar klubi Prizrenas. Si ushtruesi i detyrës i kryetarit të tashëm, me kënaqësi të madhe po e pres zgjedhjen e kryetarit të ri, kryesisë dhe organeve të tjera të klubit. I apeloj atyre që neve na duan vetëm pak hapësirë, vetëm pak përmirësime infrastrukturore dhe pajisje minimale. Besoj që Prizreni është potencial i madh i sportistëve dhe i atletëve. Pra mund me kushte shumë minimale mund të arrim shumë. Besoj që edhe viteve të fundit e pam që atletët tanë në garat rajonale pra kanë qenë shumë të suksesshëm. Më pastaj në emër të Federatës Atletike të Kosovës, punimet e këtij kuvendi i përshëndeti kryetari i Federatës Halil Sulejmani, i cili kujtoi edhe aktivitetet e kësaj federate. Klubi në Prizren i atletikës ka ekzistuar me decenje dhe ka dhënë kontribut dhe atlet cilësor si në Prizren dhe në Kosovë, andaj edhe jashtë Kosovës, do të që kanë përfaqësuar edhe Jugosllavinë, ku rezultatet të tyre kanë qenë permanente. Unë sot dëshiroj që thëmë pak fjalë për Federatën Atletike të Kosovës, e cila është të themeluar, se si e dim të gjithë me siguri këtu, që jënë delegati këti kuvendi, se me 21.9.1991 është formu Federatë Atletike të Kosovës në Prishtinë, në kushtet jashtë zakonshme, por që nga tërë e deri me tani kemë punu në mënyrat të ndryshme, me mundësi, me ndihma individuale dhe tjera, por edhe shëqërore, besa-besa në kanë shtri dorën dhe shumë qytetarë anë mbanë Kosovës, ku gjithër kemë majtë gara. Falë asaj, ne me 19 këti muji në Pekin, ku ishmi prezent në kongresin e 50, me radhë të Federatës Botërore të Atletikës, u bëmë antari barabartë me të gjithat e drejtat që atletet tonë dhe mundi i tyre dhe i trenerve, i klubit, dhe i antarët kryesijës, e të gjithë komunës dhe të gjithë që e kanë ndihmu dhe do të ndihmojnë, ma nuk do të shkoj hoqë, por do të jem pjesë marrës në gara me karakter ndërkombëtar nëse kem cilësor e kështu. Unë them që një punë shumë e madhe është bërë, por kjo tash mbetet edhe të klubet, ku sot, me siguri, kuvendi juaj do t'i zgjedh personat të cilet kanë kohë, kanë dëshirë, kanë mundësi t'i ndihmojnë klubit të tyre, por edhe Federatës Atletike të Kosovës, dhe me gjërë që të zgjedhin disa njerëz të cilet vërtet e dojnë atletikën, sepse atletika është e vështirë, me që është mbretëreshë e sportëve, por është largë vlerësimit të saj, apo me qmu dhe me nderu ndoshta në përgjithësi në Kosovë, me qmu që është mbretëreshë e sportëve, por sa do kudo ne nuk kemi mundale dhe me siguri dhe klubi i Prizrenit, klubi atletik, do të ja fjallën edhe punën që ne të shkojmë përpara dhe të përfaqësojmë Kosovën. Pas fjaleve përshëndetëse dhe pas emërimit të komisioneve përkatëse, vazhdoi zgjedhja e drejtuesve të klubit. Kuvendi me vota unanime zgjodhi për kryetar Kemal Ryshën. Më lejeni ta falenderoj më së pari kryetarin e Federatës Atletike të Kosovës, që ka marrë mundin me ardhmë, na ka gëzuar shumë prezenca e tij, sekretarin e përgjithshëm Federatës Abdulrahman Shkodrën. Dikush prej juve mendon që ma keni dhonë një privilegj, po për kontra zë, ma keni dhonë një ngarkesë shumë atë madhe që e kom pasë këto 3 vitet e kalume. U zgjodh edhe bordi drejtues prej 5 antarëve, Bajram Duja, Hasan Tërshani, Naim Alazezi, Aziz Martinaj dhe Shaban Papiq. Kuvendi gjithashtu e mëroj edhe Komisionin Bikëqyrës në përbërje Rahman Elshani, Adnan Tahiri dhe Arline Morina.
Edicionin e lajmeve vazhdojmë me të tjera zhvillime nga vendi dhe rajoni. Tre liderët e partive opozitare kanë nënshkruar peticionin në kundërshtim të marrëveshje me Serbinë dhe demarkacionin kufitar me Malin e Zi. Kreet e vendosjes a AK-s dhe Nismës thanë se duhet të ndalet bankrotimi i shtetit të cilin ja bëjnë marrëveshjet me Serbinë dhe ajo për demarkacionin kufitar me Malin e Zi. Peticioni do të vazhdoj disa ditë dhe do të organizohet në tërë Kosovën, ndërsa dhe qytetarët kanë filluar të nënshkruen këtë peticion. Përmes këtij peticioni, opozita bashkuar do të kundërshtoj marveshje të arritura në Bruxelles, ndërmjet qeverisë të Kosovës dhe asaj të Serbisë, si dhe marveshje në demarkacionit me Malin e Zi. Kjo është vetëm një nga format e kundërshtimit të këtyre marveshje, tha lideri vetëvendosjes Visar Ymeri. Nuk e pranojmë dhe nuk jemi më dakord me këtë rënim të Republikës që po bëhet nga qeveria. Me kë shkëputja po rrudh të territorit që po bëhet me marveshje dhe vendimet qeveritare. Ndërsa kryetari AK-s Ramush Haradinaj tha se me këto marveshje shteti i Kosovës po dëmtohet shumë në çdo aspekt. Të tregojmë institucioneve të vendit se qytetarët nuk pajtohen me këto marveshje bankrotuese, pastaj se si do të veprojmë në peticion kuptohet të gjitha rrugët e parapara, do të ndjekim që ky peticion të mbërrin fuqinë e vet, pra të ndodh kundërshtimi. Peticioni do t'jo mundsoj qytetarve të vendit që të shprehin pakënaqësitë e tyre rreth padrejësive që po bëhen nga qeverisja aktuale, tha Fatmir Limaj nga Nisma për Kosovën. Duke mos pasur mundësi për rrugët e tjera që të shprehin qytetarët, është peticioni që ai do t'i dërgojë një mesazh të qartë atyre të cilët kanë nënshkruar dhe kanë bërë marrëveshje në emër të qytetarëve të Kosovës pa i pyetur ata. Peticioni do të shtrihet në tërë territorin e vendit, ndërsa organizatorët nuk bën të ditur ndonjë datë se kur do të përmbyllet ai. Kosovën dhe Italinë shoqërojnë raporte shumë të mira, ndaj Parlamenti i Kosovës është i interesuar të kultivoj edhe me këto marrëdhënie, deklaroi Gjavit Haliti në takim me senatorët italianë. Komisioni për Integrim Evropian i Kuvendit të Kosovës, i kryesuar nga nënkryetari i Kuvendit dhe njëherë shantari i këtij komisioni Gjavit Haliti, priti sot në një takim një delegacion të senatorëve italian, prirë nga kryesuesi i delegacionit të senatorëve italian në Komisionin për Politikat e BE-s, Vanina Uçiti. Pasi shprehu kënaqësinë për këtë takim, Gjavit Haliti theksoi se Kosovën dhe Italinë shoqërojnë raporte shumë të mira, ndaj Parlamenti i Kosovës është i interesuar të kultivojë edhe me këto marrëdhënie. Bashkëpunimi ndërmjet dy shteteve duhet të jetë i përhershëm, pasi edhe interesat ndërmjet tyre janë të shumta. Italia, tha Haliti, ka dhënë mbështetje Kosovës edhe në rrugën e pavarësisë. Në vijim ai foli dhe për interesimin e Kosovës për t'u antarësuar në Bashkimin Evropian, duke u shprehur se integrimi evropian i Kosovës është edhe në interes të Italisë. Duke përmendur pengesa që dalin në rrugën e integrimit evropian, ai përmendi faktin që edhe 5 shtetet e BE-s nuk e kanë njohur pavarësinë e Kosovës, e kjo po reflektohet negativisht në shumë segmente, sidomos në çështjen e liberalizimit të vizave. Në këtë frymë ai kërkoi një angazhim më të madh të Italisë që të ushtrojë ndikim dhe këto shtete që edhe ato të njohin pavarësinë e Kosovës. Në vazhdim, në fjalën e tij, zoti Haliti u përqendrua në mundësitë që ekzistojnë për themelim të bashkëpunimit ndërmjet dy shteteve, sidomos në lëmin ekonomik, duke ditur resurset e mëdha ekonomike të Kosovës në ndërtimtari, energjetik, bujqësi e tjerë që do të kishin efekt në zhvillimin më të shpejtën ekonomik të Kosovës, e cila ballafaqohet me një gjendje të rëndë ekonomike. Gjavit Haliti pastaj foli edhe për çështjen e themelimit të gjykatës speciale për Kosovën, e cila solli një atmosferë jo të këndshme, duke theksuar se bashkëpunimi me gjykatën do të jetë në nivel. Kryesuesi i delegacionit të senatorëve italian në Komisionin për Politikat të BE-s, Vanina Uçiti, shprehu falënderimin për fjalët dhe pritjen e ngrohtë, ndërkaq duke i bërë një vështrim çështjes së integrimit evropian, theksoi se të gjitha vendet e Ballkanit duhet të jenë anëtare të Bashkimit Evropian. Ky nuk është në interes vetëm i Italisë, por i gjithë shteteve, sepse në këtë mënyrë Evropa do të jetë edhe më stabile, më demokratike, si një bashkësi e popujve me kultura të ndryshme. Ambasadorja e Republikës së Kosovës në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Laura Chetaku, i dorëzoi letrat kredenciale presidentit të Shteteve të Bashkuara të Amerikës, Barack Obama, duke u akredituar si ambasadore e jashtëzakonshme dhe fuqinplot e Republikës së Kosovës në SBA.
Me këtë rast, ambasadorja Qitaku në emër të presidentes së Republikës së Kosovës Atifete Jahjagaj përcolli urimet më të sinqerta për presidentin Obama dhe popullin Amerikan dhe njëkohësi shprehu përkushtimin dhe vendosmërinë e institucioneve të Republikës së Kosovës për thellimin dhe avancimin e mëtejm të marrëdhënieve dypalëshe në mes të dy vendeve dhe dy popujve. Ceremonia zyrtare e dorëzimit të letrave kredenciale u zhvillua në shtëpinë e bardh. Është kënaqësi e veçantë që të pranojmë letrat e juaja kredenciale, përmes të cilave ju bëni ambasadore jashtëzakonshme dhe fuqinë plot e Republikës së Kosovës. Po ashtu ju njoftojmë se kam pranuar letrën e tërheqjes për parandesin tuaj, ambasadorin Akain Ismaili, i cili ka bërë punë të jashtëzakonshme në përfaqësimin e Kosovës në SBA. Ju shpreh mirësardhje të ngrohtë dhe pres me padurim që të punojmë bashkë me ju në themelimin e marrëdhënieve tashmë të afërta në mes të dy vendeve tona. Kosova dhe SBA-ja ndaj një partneritet të fuqishëm dhe të qëndrueshëm. Ne jemi të lumtur që kemi qenë ndorë të pare që kemi njohur Kosovën si shtet të pavarur dhe sovran në vitin 2008 dhe mbesim të përkushtuar që të punojmë për krah jush, përderisa ju vazhdoni të punoni me fuqizimin e institucioneve demokratike dhe multietnike. Vendi juaj ka demonstruar shpejt dhe është antare i besueshëm i bashkisë ndërkombëtare dhe vendi përkushtuar në thellimin e stabilitetit rajonal dhe zbatimin e standardeve ndërkombëtare. Kosova ka ndërmarrë disa vendime të vështira dhe sfiduese këtë verë. Këto vendime kanë avancuar perspektivën euroatlantike të Kosovës. Ne përgëzojmë qeverinë e Kosovës në parlamentin për miratimin e amendamenteve kushtetuese dhe legjislacionit për themelimin e gjykatës speciale, e cila do t'i adresojë krimet e pretenduara pas konfliktit në Kosovë në vitin 1999. Ky veprim ka qenë veprimtar në afirmimin e Kosovës si shteti përcaktuar për rëndë ligj dhe pajtim. Leadershipi juaj po ashtu ka ndërmarr hapa të rëndësishëm drejt normalizimit të marrëdhënieve me fqinjën tuaj Serbinë. Këto marrëveshje do të fuqizojnë shtetin tuaj dhe do të ofrojnë paqen dhe stabilitetin në rajon. Në nënshkrimin e marrëveshjes historike për demarkacionin e kufirit në mes të Kosovës dhe Malit të Zi me 26 gusht, demonstroi edhe mëtutje për caktimin e Kosovës për marrëdhëniet e mira fqinësore dhe vendosmërinë tuaj që çështjet rajonale të adresohen në frymën e dialogut dhe bashkëpunimit. Për saktimin e Kosovës që sfidat e lartë përmendura t'i adresojmë në mënyrë të përgjeshme dhe konstruktive, ka vënë Kosovën në një rrugë solide drejt rritjes së stabilitetit, sigurisë dhe prosperitetit në një Evropë të plotë, të lirë dhe në paqe. Ka shumë punë në rrugën drejt fuqizimit të demokracisë dhe ekonomisë dhe drejt integrimit të institucionet rajonale dhe ndërkombëtare. SBA do të vazhdojnë të mbështesin në këto sfida dhe sfidat e tjera. Zonja ambasadore, pres me padurim që të punojmë bashkë me ju në avancimin e agjendës tonë të përbashkët dhe në themelimin dhe fuqizimin e miqësisë në mes të dy popujve tanë. Është kënaqësi të ju mirëpres në Washington, thuhet në letrën e presidentit Obama dorëzuar ambasadores Qitaku. Muaj shtator në Kosovë rezulton me bilanc lufte në vdekshmërit aksidentale në komunikacion. Nëse një vit më parë janë regjistruar 10 të vdekur nga aksidentet rrugore, këtë shtator ky numër është i 14. Në forumin e Kosovës për sigurinë e rrugë, u tha se gjendja e sigurisë në komunikacion rrugor vend është qetësues dhe është përkeqësuar dukshëm gjatë muajve të verës, duke rezultuar kështu edhe me humbjen e jetëve të njerëzve. Drejtori i policisë së komunikacionit në policinë e Kosovës, Sheremet Ahmeti, tha se nuk mund të jemi të kënaqur me sigurinë dhe komunikacionin rrugor, ndonse në periudhën janar gusht ka pasur më pak të vdekur sesa në periudhën e njëjtë të vitit të kaluar. Mirpo të gjitha statistika tjera ku përfshihen lëndimet, dëmët materiale flasin për ngritjen e numrit gjatë këtij viti. Ahmeti tha se shtatori është muaji më i rëndë këtij viti, pasi që vetëm brenda këtyre ditëve kanë qenë 14 persona të vdekur, ndërsa vitin e kaluar gjatë gjithë shtatorit ishin 10 persona të vdekur. Ndërsa Muhamet Krasniqin nga Kolegji Tempull i paraqiti vërejtjet e tij lidhur me projekt ligjin për shoferët, pasi që nuk kanë qenë të përfshirë ekspertë tek kësaj fushe nga ana e Ministrisë së Infrastrukturës si sponsorizues të këtij projekt ligji. Zyrtarët e Ministrisë së Infrastrukturës nuk patën përgjigje për këtë çështje, por thanë se lajmi i mirë është që strategjia për sigurinë në rrugë tani ka kaluar në qeveri. Kreu i AK-s Ramush Haradinaj ka kundërshtuar procesin e demarkacionit me Malin e Zi edhe pse atë ka mbështetur presidenti Barack Obama. Duke reaguar për të dytën herë ndaj deklaratave të presidentit të SBA-ve, Haradinaj ka thënë se çmon interesimin e presidentit amerikan Barack Obama
por kjo sipas tij nuk përjashton korrigjimin e gabimeve që kanë ndodhur në procesin e demarkacionit, raporton Express. E çmoi lart angazhimin dhe interesimin e SBA-ve dhe të presidentit amerikan Barack Obama për Kosovën, që në këtë kuadër dhe deklarimet e fundit për marrëveshjet e Kosovës me Serbinë dhe Malin e Zi, unë besoj fuqishëm se deklarimi i presidentit Obama për demarkacionin është mbështetje një procesi të rëndësishëm për Kosovën, ashtu siç ka ndodhur në vazhdimsi, dhe nuk besoj që kjo mbështetje nënkupton përjashtimin e mundësisë së korrigjimit të gabimeve që kanë ndodhur në këtë proces. Kjo është ajo që kam kërkuar e për çfarë besoj ta kemi dhe mbështetjen e Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Unë, AAK-ja dhe i gjithë populli i Kosovës do të jemi për jetë mirënjohës Shteteve të Bashkuara për mbështetjen e parezervë të vazhdueshme për lirinë, pavarësinë dhe prosperitetin e Kosovës, njëkohësisht shpreh ndinjatën time të thellë në një fushatë tepist propagandistike ku disa media po provojnë që me çdo kusht të krijojnë perceptim të keq për mua dhe Aleancën në rastin konkret, madje edhe duke shfrytzuar një përgjigje time në pyetjen e një gazetari për demarkacionin e për ta shitur atë si kundër përgjigje time ndaj presidentit Obama. Ministri i punëve të jashtme Hashim Thaçi ka vazhduar lobimin e tij edhe në Paris për pranimin e Kosovës në UNESCO. Ky është prioriteti i qeverisë së Kosovës, thot Thaçi. Zëvendës kryeministri njëherësh ministri i punëve të jashtme Hashim Thaçi ka vazhduar udhtimin e tij për në Paris, vetëm disa ditë pasi ishte për vizitë zyrtare në Britani. Këtë ka bërë të ditur vetë Thaçi përmes një postimi në Facebook. Lobimi për antarësimin e Kosovës në UNESCO mbetet prioritet për diplomacinë kosovare, ka shkruar Thaçi. Takimi i Thaçit me zyrtarët të UNESCO-s në Paris do bëhet pak ditë pasi kjo organizatë të shqyrtoi kërkesën për pranimin e Kosovës. Në tregun e Kosovës nga muaj janar deri më tash janë shuar në mënyrë vullnetare 1000 biznese, thon zyrtarët të Ministrisë së Tregtisë dhe Industrisë. Kryeshefi ekzekutiv në Agjencinë për Regjistrimin e Bizneseve, Gazment Mejzini, tregon procedurat e shuarjes së bizneseve individuale, të cilat shuhën në mënyrë vullnetare. Bizneset në aplikojnë për shuarje në mënyrë vullnetare dhe varësisht nga tipi i biznesit ekzistojnë procedurat e caktuara të cilat duhet të respektohen. Për bizneset individuale që konsiderohen si tipi më i thjeshtë i bizneseve për të shuar vullnetarisht këtë biznes, kërkohet vërtetimi i administratës që janë përfunduar të gjitha obligimet, formularit caktuar dhe në momentin që dorëzohen në agjenci bëhet dhe shuarja vullnetare, ka thënë Mejzini. Por ekspert të çështjeve ekonomike konsiderojnë se numri i bizneseve të shuara është tejet i lartë ku merret parasysh, siç thon ata, tregu i vogël i Kosovës. Nasser Greqesi, ish udhëheqës në agjencin për ndërmarrjet e vogla dhe të mesme në Ministrinë e Tregtisë dhe Industrisë, madje thotë se numri mund të jetë edhe më i lartë, pasi jo të gjitha bizneset të shuara që regjistrohen në institucionet kompetente. Ne kemi 1000 biznese vetëm të lajmëruara, por realisht ne nuk dim sa biznese janë të shuara në këtë periudhë. Kjo është alarmante sepse Kosova është vend i vogël për një numër kaq i madh të bizneseve të shuara për një periudhë të shkurtër kohore. Vërtet është alarmante. Duhet të jetë alarmante për ata që ndërtojnë politika kërshi biznesit, për ata që janë përballë biznesit, për të favorizuar ambientin biznesor, tha Greqesi. Greqesi thekson se ambienti i favorshëm për biznese, mungesa mbështetjes institucionale për kompanitë reja dhe ato ekzistuese, korrupsioni, shantazhi janë vetëm disa arsye që kanë dekurajuar afaristët në Kosovë. Thomas Meiser, ministri i brendshëm i Gjermanisë, synon ashpërsimin e rregullave të azilit dhe do të lehtësojë dëbimin e refugjatëve. Për këtë është hartuar një projekt ligji i cili për momentin ka hasur në kritika të shumta. Në projekt ligjin e Ministrisë së Brendshme parashikohen ndryshime të rëndësishme në procedurat e azilit. Këto ndryshime janë të nevojshme sepse Gjermania prej muajsh është destinacioni një numri të paprecedent të azil kërkuesve, citon emisioni Art Monitor nga Drafti. Ministri De Maizière prej kohësh pati njoftuar kufizimin e ndihmave sociale për azil kërkuesit, por tani me sa duket po vepron vërtet. Projekt ligji po shqyrton një ministri dhe në tetor do të vendoset për të në Bundestag dhe Këshilli Federal. Refugjatët ardhur nga vendet të tjera të BE-s nuk duhet të kenë pretendime për të përfituar mbi bazën e ligjit të ndihmave për azil kërkuesit, sa i takon procesit të tyre mbi bazën e rregullores të Dublinit, është përgjegjës zëvendi antar ku kanë hyrë fillimisht në BE, ka thënë De Maizière. Refugjatëve që kthehen në vendin e tyre duhet të jepet ndihmë për udhtimin në formën e një bilete dhe ushqimit përgjatë rrugës. Në këtë ligj synohet ta ashpërsohet dukshëm e drejta e qëndrimit.
Refugjatëve që e krijojnë vet pengesa për të mos u dëbuar, do të ndalohet të punojnë dhe të humbasin të drejtën e ndihmës sociale. Dhe në fund të këtij edicioni ngjarjet sportive, Federata e Futbollit të Kosovës në muajin mars pritet të bëhet antarja më e re e UEFA-s. Kërkesa e Kosovës për të antarësuar në këtë institucion të rëndësishëm ka arritur të delegohet, por në Kongresin e rregullt të UEFA-s që do mbahet me 23 mars të vitit të ardhshëm në Budapest, raporton RTK Live. Komiteti i Ekzekutivit i UEFA-s në mbledhjen e mbajtur në Maltë ka diskutuar për çështjen e Kosovës dhe ka vendosur që kërkesën e FFK-s për antarësim ta dërgojnë në agjendën e Kongresit. Një lajm të tillë ka konfirmuar UEFA nëpërmjet një kumtese për media pas përfundimit të mbledhjes së KE-s dhe UEFA-s. Shikues të ndëruar të televizionit Opinion, me këtë informacione përmbyllim këtu këtë edicion të lajmeve. Unë ju falenderoj për vëmendje, bashkë miropafshim në edicionet e radhës. Natën e mirë.